Irlanda, të përshëndes, valla. Sa të më kryt mjekra. Si e kishte emrin që jori? اللي يديرها معايا. Pse më doli tabela më ja qifsha për shpua, për që asaj më doli në duket. Sa e ime që të më del. Kana sa do të ta thos blok me që ta shty sekund, që, me ty do merrem unë e qifsha rëp, ta blok që aty rrisi rëp qim. Një, grazie mamma, Te he dicho que no me llames grazie mamá. mamma per le mangiato, grazie, No me llames muchas grazie, mamá, no me llames mamá, ¿vale? grazie, muchas grazie mamma. Otra vez, pues ahora te lo... No telefono mamma, per favore. No me llames mamá. Ok mamma. No me llames mamá. No me llames mamá. Come siamo? Come siamo? Me llamo Mari. Mari, ok Mari. No me llames mamá, porque Grazie, entonces grazie. no te hago caso, ¿eh? Allora ma caro. Muchas grazie mamma. Ay. No me llames mamá. Grazie mamma. Que no me llames mamá. Sei navi bene mamma. Allora mamma. Secondo Pastaj do apusim ma vonë ata. Faleminderit. O sea, los lanyards y todos los compras vos. La vara es que el man llegó y me dijo que qué necesitaba. E i të runi merë për shtëpie, nuk e më sa bukë thatë. Edhe me këta Serbia të thotë. Qa bylla. Respekte, faleminderit. Ti hanë kësha pillën gjime të syce. Ja kam qirë për kamerës. Baf mirë, mirë. Sa në ndeshje futbolli, ha? Si po kemi që Harushja. E, A, R, U, S, Coño, amor, pero tú. Si po kemi që e kaja? Sí, entre un pastor y A lo que yo creo es como perdóname. Paro de vivir. Baf mirë buka, faleminderit. San Andreu. Más o menos. Lo que tengo que ver es como Kanë fillu tani të transmetojnë në TikTok atë janë ndeshjen e futbollit. Tengo que preguntar. 我感觉这挺舒服的。 Baf mirë, faleminderit çuna. Baf. No tiene cero de habilidad porque no tiene y no. Qa bylla paska. Bye, fine. Si me kanë hangër bukë thatë, vari garë. El contrato dice no vivienda. O sea, Faleminderit. el contrato especifica no vivienda. Aunque Zot na fal. Ku na le të kemi si karrocë për. De planta 50 poco de metros, pero tiene un altillo que te dio la indicación está. Ajo ka. Që vetëm gjallë ka më mish derri, pallkaja. Está bueno, mucho tiene. Bueno, para guardar cosas, ¿no? No, tiene toda barandilla, pero para subir tiene unas escaleras así, de estas de metal así, E ndjeshme. submarino. Y yo ya me, no, yo ya me caí de un altillo. Yo me caí de un altillo. Tam kisha bëllën. Escucha, que tenía escalera así, no que tenía escalera de... Po, bi. Entonces, cuando lo vi dije, en acero inoxidable, digo, bueno, yo me tengo que poner zapatilla para subir, descalzo. You know? Está lejos. Erdhën të rëpqimat. Ajde ma jash, pjell modra. Jash. Jash, na ngecët bukën të dy qifta rëp. Shqiptar rëpqima, ju qifsha racën. Erdhën rëpqimat, na halim qifsha modrat. Ju kam qi rëp. Ha. Komentoni kajin tim. Na. Ayuntamiento de, el ayuntamiento de Pedro Pobres. Sí, ahí. Ju qifsha rëp, ju qifsha racën, o shqiptar rëpqima. Oh, que guapa, amore. Qa pjellli me nërë familje. Ju një rracë qima, mërë, ju se meritoni më rëp qima mi ju kënaq juve. Juve jo bëjnë mirë që ta këtë tiktokera si ja uqinë rëp juve, tallin karin me ju. Qa pjellli iku më ju qifsha rëp, na morë të sujt me këta komente motër qime. Rëp qima, keni mësu i gjatë që një jo një saj, e rëp qira. Venga, va, ve caminando, despacito, que esta bici no es tuya. Que esta bici es robada. Venga, va, que esta bici No es robada. robada, no, no, lui no Sí, robada. esta bici no es de ellos. ¿Y qué pasa? No, lui bueno. Lui no, no robado. Esa bici no es tuya. No, lui no robado, lui bueno. Esa bici no es de él. Esa bici no es de él. Esa bici son. No, amica, lui Sì. buena persona. Esa bici no Riga qifsha, No. soft. Asha ideale më që mjek në TikTok. Esa bici son. Shqiptar, e nga qifsha rëp pa ma shqiptar, rëp qimi, ka se pa qirë rëp pjellë, ku di qa bëjnë rëp pjellë motra. Qifsha rëp, sa variante kam unë qifsha motra në pjellë. Killa lloj barikaristi me zi qojnë brekët e veta, fitojnë nga 300 euro në ditë u shit mall. O polkari. Cuando termina será familia. Shko 80 euro gram, jo motor qim. 80 euro shet grami së turistave. Termina será familia. Todavía 10 años. Ja hutë edhe aspirina hajt. ¿Sabes cuándo van a terminar esto? E s'fut kush në burg, tu varikare me të kap, tu shit. Decían que, a ver, tenía que estar terminado Oh, febrero qué del guapa. año pasado. No está Oh, terminado ni de casualidad. No, solo pusieron la cruz. Es que no Ku podés. di e blek, po jemër se është taman ky. Pa dhe ky ku kanë në mes rrugës së se të na fal. Ku më nali mu që duar, po s'u ka boni kastile. Licencia y que el resto está puesto como. Ma vonë për sa ora 2 erë, por. Është ora 2, atje, 2 e mjesit. Lo que me pidieron era con eso va. Tengo contrato, dice, bueno, a ver, por ahí, si pasas de 2 años, el contrato, Po, se them të po, për nem ti dorë qështu, po mos me pa. Na fiksojë me nërë familje. Vale. Zot na fal. Sí, eh, bueno. tienes que presentar contrato. Sí, con todo no tengo mi nombre. Y aparte la cuestión es. Tienes que presentarlo. No me, escucha, no me, Tienes que no me, presentarlo. no me pidieron nada. A ver, todavía no tengo ni contacto ni de la luz ni de data porque no me han dado nada. Pero te van a pedir, te van a pedir esto para Milicia! ahí, no. La cuestión es Te lo van a pedir. Po, mi ku je, vlla? que sí, pero. O zyshe pranoj të fut shakarin pjellë. Factura, boludo, si no llevo ni un mes, llevo 15 días. Bueno, pídete una pizza o algo que tengas una factura de que estás ahí. Si ikë më me nërë familje, na ngeli qëtu. Vale. Na la pa bënë gallat. A si që na varikare, sa në pataricë shumë karrocë. Resolver eso, Cómprate algo que te lo traigan ahí. ya tengo que resolver eso. La cuestión es, de momento no tenía dónde, por lo menos A të tengo- pidhe duhanë, bu. me falta la cama, tengo colchón inflable. Perdona. Espera, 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 déjame un par de globos. Tengo un colchón inflable porque no tengo otra cosa, pero mira. Atëherë pidh rëp, dil jashtë. Dil jashtë ere Al Pacino, dil ere qifsha rëp. Dil ere rëp qirë. Sí. He comprado ollas, he comprado las cosas. Para ir allá Comprado ollas, he comprado las cosas. Bravo. Bravo. Te sigue por internet. ¿Qué, qué, agarras ahora? ¿La línea roja? No, me vi en patinete. S'le më burë si ku e kam shta mrapa, po s'na lën. Way you described it to me when you're at the. I would. I would take it and chug it as fast as I could. Es muy largo. Pero Tramse e vogël. ¿Cuál es la parada que te llega a la casa? Depende. Tengo Po i ka por se na ke fiksu qëtu mrapa me nërë familje. Depende cuánto quieras caminar. Tengo San Andreu, Torres y Bajes, Trinidad. Shi zysha si po si rëpqime, si e vështirë, s'pa në live, no qifsha rëp 170 veta. Rre si rëpqime. La más larga. Pero si no, Ta kam qi motrën heshtje. Porque en una Qa këtë desh me thonë ti me Xa, Xa, Xa. menos, Ti qifsha rëp blok në heshtje. Ta kam qi motrën në heshtje. más o menos. Bueno, pero es la roja. I kam qi rëp. Sí, yo soy de la amarilla. Edhe pse se kuptova mirë, pak a shumë ta qiva motrën. Në heshtje. Fui por ahí porque estuve mirando donde cuando yo me compré el carro, me lo compré de segunda mano. Por si kështë ky mrapa, mu ka fiksu keq fare mrapa. ¿Me dejas terminar? Gjynara sa në karrocë, po se na fiksoj, s'ke që mi thonë. El carro se lo compré un pibe, pero ese pibe me lo mandó a un taller. Qift motrën fare me që është gej. ¿Sabes? Pues era el sistema. ¿Cómo estás? How are you? Good? Ke guapa. Shap pillë. Very nice, brother. Locas, tío, ahora por la Që të pi parë. Mi amiga. Amiga tua? E si vi... Donde eres, amiga? Bien? No te lo voy a decir. Si me das dinero te digo dónde vive, pero Estuve buscando y estuve buscando por la zona donde Që estaba ti el për taller pëlqimi, donde ti. me pusieron los mandos por si habían carros de segunda mano. Po Geri, ku je qifsha rado? O, ke guapa. Ku je Gero, ke qifsha motrën. Qa bona, si kalove? Si i shive rëp të tu? Ti se ke voja me fare kopili, po më ta shi motrën fare. Me ti shita në rëp, si bohat? A? Triwil o Hare rëp qirë. eh, O Gera, po tani janë gjotë qifsha motrën? O, qa, una marca. Nëse ta shkardheva motrën, dy sekund. Qa janë me emër rej janë rëpqima. Ta dini quna, monja men. Triwheeler, Triwheelier, algo así, como si fuera el Wheeler Trentina. Të dua, dhon të dua. ¿Lo vi? El sistema de mando. No, no, y el Qa janë me emër rej i kini rëpqima. Ah, Tritides. Tri Ride. Tri Ride. Tri Ride. Eso Tri para, Ride. pero eso que Po i kënë alinit bëjmë në i meme qëto. Las dos cosas tienen. No, yo te estoy hablando de un coche, de un carro. Ah, tú quieres coche. Je më qarë rrugë pa të nej që rrugë. Ah, tu të rregullohet kjo po. Estoy hablando de un carro. Kjo është sakat i shkret je po. Ah, no, un carro de estos, un carro de carro. Un coche de verdad. Bueno, Bueno, yo ya sé cuál Qa es. pjeli me nërë, ke la Tri guapa. Ride es- Las vi, You're boludo. so beautiful. Qa pjeli sa e bukur ishe me qifsha rëp. He visto varias. Y esta es más. La tenía. S'le ka marrë që kjo motor shqip na ka qa karin. más, más Tiene una, tiene una E më ka me muhabet që ky pjell rropshi tjetër. diferente. diferentes estos. Na la pa po me me motor Pero shqimi. los chicos que iban iban súper contentos con lo que esto. Era la logopeda. Sí, pero es verdad que era más cortita y más recta. Era más recta, no La era mía es como larga. más larga. Es más larga. La otra era más recta, más corta. Esta es más Tienes larga, razón. esta es otra onda. Esta es otra onda. Esta va más rápido, esta es otra onda. Ya sé cuál me dices tú. Sí, es verdad, tienes razón que eran más cortitas. Po i ke mosë na rrujtë bolën. Yo decía de un carro, de un carro, de un coche, de... A ver si me da la locura, si veo... Tamam ti me medicinë, tha më të pija ashash. ¿Sabes que tú tienes? Puedo manejar auto. Qa pjeli qenga më qifsha rëp me gjithë dashnar pjell rëp që pas. Y con el esto adaptado de que tengan el freno acelerado E, po që do ndeshën na rrujtën karin ki botërori apo, na çau karin. automático, pero con el Gjithë të acelerador. pa ndeshën. Pero no, ese sistema no, ese sistema es para... El sistema Aj, bye. Ese tenía que Që është po të fut gishe që jo? todo yo. No, siempre averiguo. Me van a explicar a uno que sabe. Bravo. Mucha forza, mucha forza. No, pero yo te digo, los que he visto no llevan embrague. Pero es que son diferentes modelos. Depende de la plata que te quieras gastar. Eso depende de la Po si ti e tham larga ora ka se kjo jam karrosa që na, pa u kare. Lo más económico, Kjo i ka asaj që na. Ti ke vetë burr. hay unos sistemas que valen 1000 pavos, Qa byllit lezeshme pas këtë angë shap. una barra que te llevan al acelerador Ah, vale. y tú tienes Vale. acá el mango, Sí, como si fuera un esto a distancia, pero y para acá hacia tienes el freno. y- Fillon të ndjek synt. El freno como era, el freno era para adelante y Dudo el që rroba. acelerador era con un Al costado con un esto. con Con un esto que gira. O O con un esto con una así. cheta, con una cheta. Y el freno para adelante. Y para Po, qa bylle paska me nërë familje që në. Si që nga njona, N, ka. apretas el freno. Si byll të lezeshme kishe shive. Si shije që aja, ke e komandot aman si duhet. Sí, yo me acuerdo, yo tenía un Golf. 1800. Nuk i në vlla, vari karin. Nuk kena fat fare. Era GTI, era GL. S'kena fat. 1877. Ti qi motrën më në pjesë, s'na do fati, s'na do leshi. No era GTI ni era. Mja qi rëp. Mira estos, otros. Todos sin casco y sin bici. Ni casco ni hostia, ¿no? Boka si një shqyr pëqimin kam, gjatë dallaka hajdutat. Po i ka rë pjellra për që janë kalamaj zvjedhin më 300. Están robando las bicis. Pianeci ka ikë që ne të flet në për cepa. Ul në për tokë. Comment il a vendu, il a pas de numéro de téléphone? Eso sí que no. Podía ser. Pero además era súper heavy. En el super sí. Escucha, una cosa es el supermercado, otra cosa es Era de esto. arriba hasta E ma me më që kërë pëqimin kam. Ja qi atë motrën. las Montesitas de la vecindad. En Montesitas. Se llamaban Montesitas. Ka të lagi më rrat kara, se shë ku jam ma. Yo me metí en la cortina, le puse una bolsa acá y me la llevé por la puerta. En los años 80. Disimulando. Sí, no, por disimulando con toda vergüenza, boludo. ¿Cómo se llama? Yeah, Dario. Come on. Bueno, ese día te pego un pique chaval. Ah, tu ma cheers. Tre kroni shi motrën. Hajde tjere pjedhra pështil jashtë. Që e ke pjedhi zgjut. Që me thonë, si? Vale. U qifsha rëp pjedh. Të kam qi rëp se po të vike shtëpia ty ju. Kam shkardhit pa në rëp të shtëpisë. Ja s'ke ma ka avokata, si kësa ty ka shumë civile rëp. Aty më kapin direkt. Si pas ke nik flok të kar, që ne po ish fare flokët. Shia mod, më shku nesër mu qia. Pasi të rregulloj pastaj ke shtëpia. Si që nga nik flokët dhe me nërë familje. Es el 30 aniversario de la Cámara Mundial. Yo mañana tengo. Bueno, no sé, ya veré. A ver qué hago. Bueno, tienes información. Mañana escuela te vienes a la radio todo. Y a tu chica y esas cosas de moda, pues por ahí nos encontramos. Yo voy para allá con la chavala. ¿Qué? Bueno, voy para allá, tú. ¿Tiras para allí, neno? ¿Tiras? Yo voy para allí. No, se vja për mi, vja për mi. Ah, porque yo voy para adelante. Y yo Ah, voy tu, llevando ok. bien. Venga, te llamo, ¿vale? Venga, sí, para. Adios. Igen. Pa e gara qifsha, oh, ke guapa. Na ke qa karë, na ke qa. Qa pidhi që nga që jo. Ma ke rrujt karë të ma qu lajmin, mërë qifsha ta rëp në pidh ma rëp më tërqim. Sa keq që këtë bo flokë, do të me shku mirë rregullu pastaj. Nesër do qethën. Angsha zemrën. Bravo. Qa pidhi që që e me qa qenin, re. I ka kaprose po ti shita në rëp. I se po ta shi familjen. Ty do vdesësh për bukë rëpshirë. Aty do vdesësh për bukë të shifsha rëp. Që ja pjellë ma që ja tip kolumbiano, ja unë kisha bëllën sa e mirë që e. Por ahí tiene algo que. Dati. Pse shefët qifsha rëp, që nga i pjellë rëp që tip spioni. Ashtë janë ishtë përballë. Ua, qa bëllë e pas me ta unë kisha pjellin. Qa bëllë e kështë njona më ua, qa lej prerje. Kanë dalë protestë, vari më karmi, protestë. Mama, mama, ¿qué tal mamá? ¿Qué te he dicho? E mama, piscota, piscota por favore. Que no me llames mamá. Piscota, piscota por favore. Que no me llames. Questa piscota, ah mamma, mamma. Si më lëmër për ¿Qué çfarë? quieres algo más? ¿Qué más quieres? Eh, per favore. No, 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 no. Corre, no caffè, no finito. Payaso. No finito. E la piscota, la piscota. No me llames mamá. Ok. Ok, mamma. No me llames mamá. Që i kam boj, ikë Per favore, piscota, mamma? Piscota, ok? Dos piscota, per favore, mamma. Është ajo dy piskota. Që e pas ke bo ftyrës me qalleja presionesh. Që ka shumë të u krej. Na kanë rryt karën për protestë, në futbolla, na keni rryt karën, na keni rryt. Ata kara s'do të dua audiencën. Palla karash. Për një herë çuna, për një herë se janë spanjollët të çajnë karin. Sharë pse u laga krejt. O që atë më po që ky motër qime, kam përballë kështu. Shna rrujti kari. Qa do po ky pjetër kështu, po ndeshi kështu? Ja qiva rëp. E ma i pjedh rëp kështu na qau karin e burë. Do hy live, do hy për me atë kolumbiane karja burë. Shihni sa ora në Kolumbi, se na fiksu. Qia rëp në pjedhër burë. Vari karin e burë sa mua bet dogit e burë, qia rëp. Keni gjithë ditë, a do hysh, a do hysh. A herët, o vlla, është ora ku di unë 2 e natë atje. Ku di unë 2, 3, ku i qiva rëp sa 4 mas ditës. Mama, mama per favore. O mama. Mama. Si jo nga vesh. Ke guapa. Qa bëlla. Qa pjellin. Gjithë ditën ashtu kam, s'kam ku më shku. Yeah, they probably found something from Shqiptar. A do pa një pjellë motrë ashtu mërë burë. Ta ndrejshit vend varikare. Jes në shqip ke ky pjellë rrobë tjetër. Oh! Jetë s'po do të qiva racën. Po të shohin ma më të qimat spionojnë në burë. Se kur t'i lagin. Piskoti, piskoti. cafe that is the best tasting coffee, in my humble opinion. Oh, nice. Bravo. Ndra vend. A do lutë kombëtarja me vërtet? Kërkoj shofer për Greqi, thotë që kërë. Dhe i të rregulloj dhe flokt. I të rregulloj flokt, pastaj se më paske një keq fare, o kar, do t'i laj dhe do t'i rregulloj. Pak s'po na e varin pidhat neve, dhe flokët më ikin për lëshkari. Se jam të pësu, jam stresuar i karë. Y había una Grazie mamma. niña de... Muchas gracias. He dicho que no me llames mamá. No me llames mamá. Hola amigo, ¿ya? El directo. Bien, Oh, bien, bien. io sí. Qué guapa. ¿Amor tú? Bueno. Sí. ¿Tú a dónde eres? Oh, chapio. Oh my God, you look so good. Oh, chapio. Okay, max out right, and then it's like I like Nutella. Chapio. Qa biskotë. I ka qipë rëp, dum të ru, i ka rëp qimë serb, qa ratat keni ardhur si u qiva rëp, raca tuja. Oh. Sa kam të fut në aksion rëp. Oh. A ka me vërtet ndeshje ajo kombëtarja apo tallni karin? A lune jo zunja ne me mesën ne, por në Amerikë o lune. E morin kaç aty sa me plotësu numrin, varikajin. Po sa biskote mia. E gotita më shenjë. Unë vdesin kur shohin sipër, aty mi këtë runi mu. Bëjnë me qerë. Oh, nice girlfriend. Çap ty dhe paske. T'ja qish rëp në pjesë, më shka merë m'ja qirët. Nice mamacita. Where are you from? Ah, shap pjedhin. Hajde ta maj qatë djalë më krah të ditën, foskarin pjedhin. Ta majën të ditën më krah me nërë familje. Se më shohin që ta mrenë më ja qifshë pse është me gjanë. Ok, guapa. Qa byllë pasi ta unë kisha pjedhin. Oh. Sorry. Oh, you are so beautiful. Where are you from? A unë kisha pjedhin që ma ngecë ujtë në fyt me marrë të shqimë, si që është të bëllë kësi. When I'm like, I can't do that, I can't do that, I never think about it. But that's like, yeah. Si se kape më qifsha, se ta hedha më në trup. Qifsha rëpt. Qa goli më si kam qi motrën golit. O me din ku je rëpt qirë. Ku je qifsha rëpt. O qa pidhi që tha sorry, që miku që një. Sa keq më ka një flok me nërë familje. Qështu kam pas qenë qetë në Belgjik për faqe të zezë. Jeremy, ¿qué tal está? Ti jap 20 euro, ta dhe kari me ty, vari karin. Ma mirë mu qetë zero. Se për kriminal je. Pa, pa. I mys me ujë. Hola, papo, papo. Hola, papo. ¿Qué tal, papo? Papi. Papi. E jeni gati. E jeni gati, re. Gati, jo? Prit. Sa të kalojnë. A e gëzuar. Bëni një share, bëni mos bëni kot. Na keni hangër kajnë të na po ndeshje. ¿Dónde va? Aquí. Hablo eh, con esta, una per tua biscotta, una per lui. Io ho pagato, ok? Fa questa, questa, così, così. Ahora cualifica yo con ¿Qué dron? Po i kam si bicicleta. No, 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 ki lolo, l'altro, l'altro amico. I bicicleta bicicleta mos na haro mos i shumë. Kar. Kar. You Algeria. No, no, Albania. No, bueno. S'ta hangën karin për sa kalamaja, për t'i kap ti për ze. Ven, shel. Qajnë karin. Policía. Qa bythë me rëp shpije. Si shihet ajo është u atë në bythë. Va, amigo. Eh, oh. Hi. Yes, live. Love Barcelona. Eh, va, un amigo per mangio tuo, tua, eh, biscotta, ok? Io pagato. Qifsha rëp ty, ta qifsha motrën. Ku i ko qifsha, qifsha foshet e vogla. Tu më me A do me ta qi motrën gjujë dhe ja pas i kam qi. I gara fosh një shim, se qiva rëp, ta qiva motrën me gjini nivel 36, ti qi këtë fëmijët e vegjël. Ha më ka nej gangster, nej pidh motës, ju sha, ju qi rëp, edhe nuk vini. Pse s'vini? Nivelin 36, ki jell 40.000 euro, pidh motrën, 40.000 euro, rëp qi pse i zoti marrë shtu me më bë të dam. Se ta qi motrën, unë t'i fus lek në mbyll. Ah. Baby gang, sabe? Si, Baby si, gang. si, okay. Macro. Ah? Macro. Che il macro? No, baby gang. You. No, baby, baby gang. Qa dhe që kjo? Hale me se ti shi rëp ty edhe atyve, se po vinë. Ti shi, ti shi foshet në pjell. Ti rrej motrat në karë. Ja u shi motrat, unë ju bëj dam, unë ju shi rëp. Unë jam tip se s'më ha kari. S'kam pse më lënë mrapa, fëmijë jo, gru jo, lek jo. Asgjë gjë, qifsha famën, marrni famën, se e kam lënë edhe herë një vit. Pa hyrë në TikTok fare. E kam prapë se aty, unë kur do aty unë direkt shpërthej. Rëp qima. Da ka gjoke ti ta qi motën me qi nivelin 36, unë ti shi foshnjet. Rëp qim. Që na rrujtën karin, që ta me shtatë cigare, mërë, po ka karin e gjetën sot që ky më ardhë, po na rrujti karin. Rëp qimi. Pa qatë civilit më hajnë karin. E! Vetëm tikin të na hajnë karin, se na rrujtën karin. Qif Gjemaluka motrën, Gjemaluka ta shi motrën. Gjemaluka ju shi rëp, ju shi familjet, ju shi motrat në pjellë, ju shaj për di. Rrini si rëp qima. Wait, like what? Like this? Që ka rëp qim kyri, në ka rëp rrugë re. Thot mos dili me astin kam, thot jam me bicikletë. I said, Që ka rëp qim kyri. why is he taking us here? Speak some Ja mos sa civile ka pi pjellë rëp. Isha se ku byllë me musi, ja shiva motën, a rreha që no. Ah, amigo. Bueno. Sí, të done. Ok. E ta shifreni gjumë. Donde? Ta done? Si? No, haciendo. Hacienda, po çka keni marrë më kopila, se mos keni marrë në gjatë shtrenjtë, si shiva rracën. Keni për t'ju shirë rëp juve. Hello. What's wrong? Why do you always request and then you're so You rude? play punishment or no? Sure, yes. Yes? Yes. Okay, I lose, I send you 5,000 gift. Wait, qifsha familjen, wait. I lose, I send you 5,000 gift. I send Oh. you. You lose, you stay like this 1 minute, okay? Well, why You can't stay I send the 5K gift? Okay, 7,000. Okay. But hey, you lose, you lose, you punishment. You know punishment, everybody report you, okay? Why would you report me? Yes, because you know punishment Oh. everybody. Qifsha arab qime. Te Diego Pilli, ati qifsha arab. O amigo, si o no? Sí, sí, ahora Ah, sí. ha për mërë që të iknë tash mos na rruni bolet. Kopila. Se tash s'do merrem me ju për ditë. Are se ju kam qi motrat, ju kam qi motrat, ju kam qi rëp, shkoni, shkoni njësoj. Shkoni se ja u qi, ju heqim me sekonda me shpejtësinë e erës. U qifsha rëp, rap qima. Hac jashtë qifsha rracën, jashtë, jashtë motër qim. Futu ti më, oj Arusha, qa kemi ti, Hirushja. U qi rëp, tani u qi motrat. Rrini si rëp qima. Dhe pa vitet e mia. Ose di që qa kuptojnë këto rëp. ਉਹ ਜਾ ਅੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਵੀ ਉੱਧਰ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ Mi tu Te he enviato una foto. Te he enviato una foto. Ku je o usa, ku je ti qifsha, vetëm se s'ke follower, se di që ke desh me shkrujt blog e ke. Qifsha rëp, qifsha motrën. Oh, que guapa. Në bosi kjo lemajt e mishta, më rrytën karin për ditë. Oh, you are so beautiful. Thank you so much. Nice girl. I like it. Do you want for drink something? Yes? Po ta hëng shapi. Po ik më ti kopila nëse s'je kush me ty më kar, kopili vogël. S'ul kush tavolin. Kozaku King. Merë karin goj. E ta e qifsha që emri ka herë nga këto Elton rëpqimat. Qa njef që të Eltonat me rëp shtëpie, o i bin bëdhës, o janë rëpqima, shin rëp të vet, ose shin motrat e veta. Qa qesh me që gjërë. Pa i ikën në varikohet, mi ikën larg. Ti shjerë, më pjellë, miku. I ka se na rrëtet kajnë ju, na keni ardhë sa rëpqimat, we no, no, good, no, good. Go everybody, no from Albania, no stay in here. Go në si u qiva motrat, rëpqima. I want just my country from Albania. Okay, everybody go you upside. U qiva rëp. Na keni qa kaj, no, no, no good. Ik si u qiva rëp, rëpqima. Janë rëpqima tuj marë, disa pjithë rëpsha jonë. Ose jeni shqiptar, u qifsha rëpt, u qifsha motrat. Pjedhë rëpsha. A në tuj që ta marrë buro, u avasha, u, telefon, se desh na hullem tokë palkari. Gute pra. Shapilli që ka kinezja, ke guapa. U shapillën tajlandeza. Laatst met je, ze hadden gewoon 20 minuten telefoon. Si e ka? Live stridha. Oh, no, no, volum, volum, më karë, se na qabe. Mira, mira. Bravo. Po që të porosit çto kopila 2 orë. Rob kanë mojnë e gjatë shtret me nërë familje. A si o tregojnë ty na murin më këto. Dy orë atë janë nxe ajo, s'e di çka kanë marrë. Qa karë me dasë, mos i kam fëmijët e mi unë. Shkojnë e mojnë edhe gjëna të shtrejta, janë kupila. Mere ai vetë, amon ti. Ah, copila, mucho dinero cuesta. Quanto dinero cuesta? Ah? Cinco? Dos. Dos? Uno, dos? Uno, dos, uno? Mucho. Ok, ok, va, va, ok, ok, no problem, va. Va, matna, va casa, va casa. Ok? Hajde, jek tash mos ta hani karin. Jek një rëpqima. Qa pjellë, rëp, po këta janë rëpqima, mor. Haj u qifsha rëp në pjellë. Si bani ka gja, ja mora mja foto. Masi u tregojnë vini herë si, se kam për t'ju qi rëp. Rëpqima kalamaj. Pjella rëpsha. Edhe unë që thash qia pse janë tu vanu këto pjellë motra. Qa dërë qimash. Du më tera njëre. A du më tera të dyja s'e di. Sa bojnë që ta, kush i di që ata, që janë që të pije? Qa pjellë motrash janë? Rëpqimat e vegjël. Rëp, janë rëpqima mor, po pa ne vanoj një ura jam ja bo. Si si rrinë që ty? Ti kapi ti përze fare, ta miksi u qiva rëp. Po boni 6 euro vari karë, do më të erë si qirë. Motër qimat. Janë rëpqiba, mor, janë pjellë ropsha, or kalamajt janë pjellë ropsha. Janë djallëzum këto rëpqimat e Shqipërisë din me shaj, se këto s'din shqip. Këto motër qimat tak të rrojnë në i gjanë, që të vinë me pi në i gjanë, që rëpqima, që kam su stili, pas e të jep karin, mo. A ditë rëpqimat ju mua, kishin shku, kishin mua nga dy akullore rëpqimat. Ke lokali atje. Më thosh pse po në shtrenjt, kishin më nga dy akullore. Mo të shkërdhimat. Janë pjellë ropsha, mor. Po më ha kari mu t'japëm të 20 euro për të dy rëpqima. E gati miran se po ti qira, not good. I gara rëp qira, keni mësu me shkojt anglisht, ju si ju qira, pjellë ropsha. Më ha kari mu për këta, sa kalamaj ka si puna këtyve? Bye bye, go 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 go, offside. Move your blood clot. Offside. I love your body. Love Barcelona, sorry. E kanë love Barcelona, thash love your body. Si e kthej kokën kjo rëpqimja. Kjo spanjollja, e qifsha ordinere. Qifsha razën e spanjollës. Hi. Mueven el mundo, lo mueven poco. Ta pyesim tash sa lek më këtë shku. I ka kasët gadarroba, dil që ne jo, është karë. Dil e karë. Palkari, sa shpet e pranove që qif shton pjellë. Direkt me hi. Karë. Gadarrova me zyshën. Jo mas i thash unë japona me shenjë, thash jepja si paguj unë. Qa pjellë ropsha, që e shku, unë thash ka marrë një piskot. What, brother? Hey, where are you? Good, good. Hey, brother, pump box, brother. What box? You, brother, pop, shklop, shklop, shklop. Yeah, yeah. Look me, brother, me no bodyguard, me alone. Yeah, of course, of course. Me, me no bodyguard. Me alone. Wallah, me no bodyguard. No, wallah, no alone. You youth five person. Me alone. Tahini jo Alan, ga je Alan, wala. Yeah, brother. Yeah. Oh, brother. Oh, nice job. Eh, me number one Spain, Albania, brother. Me alone. Ah, si u shiva motrat, ma të shima. Rath. One game, brother. One game punishment. Yes, no. What punishment? Po lema që ke 10.000 vetë. Punishment, brother. You lose, you close live, you send me one x. Me lose, me send you one x. Okay. Save Allah, save Allah. Wallah, wallah, I'm not talk. Me, I'm Okay, coming. you lose, you close live. One, Yeah, one yeah, moment. of course, of One course. moment, I ask my people, I ask my Yeah, people. yeah, Wait. yes, no problem. O Dark, ti pas ke nivelin 38. Kush ka mundësi një loj, a shumë i fort. A shumë i fort çuna. Tek loj, kush hup të gjuje një matë, sa është i fort kjo rëpte motra. Ky ka me na rre me ner familje. Po i di më rëp qimat veç mos rëni mos atë. Shifsha. Hajde më varikajnë ta hapim shi rëp. A ka me na rre rëp. Ka me na rre rëp të motra. To çuna. Po mos mërë po, se si u kush kjo. Wait. A kene në njoni që gju giftere? Se i gjuj shumë motrë qimit. I gjuj shumë o çuna. Wait one second. Të dalë me ta. Ka 10.000 vetë live. Oh brother, Ah, listen me. I lose, I close live brother. I don't have support too much now. Okay? okay, Just, I close live. Okay? You lose, you close live. okay. Go. Hajde varikajnë, pa e marrë me marrë, na plasikare. Oh shit. Sharëp, hajde çuna, gjithë bash, gjithë bash. A le të me t'i ke 10.000 vetë live, apo se na plasikari. Na plasikari. Po, unë më do mbylli live-in. Po në di se do hup. Jepi çuna, ja futi gjithë me like, me like, me like, me like, gjithë bash. Kush ka në njëni mundësi në herë tresh, rëp një amor lojën ma e nxjerr nga live, ali sa lojë e fort po. Venom trujt zoti, faleminderit. S'ka gjë, sa të keni mundësi. Me bo ma e nxjerr nga live, sa shumë i fort rëp. E flishim krejt. Po ja marr njërin në herë tresh, shinja motrën pjedh një 10.000 pikë në herë tresh. Shinja rëp në pjedhë po. Po ka 8000 vetë më e di më pidhe, pa shumë i fortë, por i gjynë shumë. Futja njoni më i 10.000 pikë shini motrën, bravo çuna. Futja më njoni t'ja mojnë, kaj. Mas mër burr. Mas mër burr, ke guava, is so beautiful. Mas mër shok, po s'rret kjo burr sa shumë i fort. S'ke vari kajnë. A shumë i fort, leja se ka doreza rëpqimi. Kush më gjujti? I shpejti, faleminderit, Venom, faleminderit, vlla. Kush është tjetër? 04, Ajeti, s'ka që vari kajnë, unë e di që kam me hup. E ti e po se... A shumë i fort dërqimi, ja qifsha motrën. Nale thot kurs rrjeti s'po të ban. Ik ma rëpqim kosovar. Ik se ta qiva motrën. Qift rrjeti motrën. E o çuna, atë e mojna njoni që të loja, ta zjen nga live-i. Atë e mojna njoni që të lojë. Po ta hëngë sha bëllën si janë do më përsa të frime janë. Vegas? Oh yeah, yeah. Every 4 years. Mas mërë po. Shiku të kërcasin doreza tani na e more lojën. E ju qifsha rëp sa i gjujnë pjedhë ropshat. U qifsha mo. Dhe për Afganistani gjanë se ku janë, se ku janë varfër. Sa lek pas kënë rëpqimat. Ja, s'ba mja prish lojën. Ku je më qifsha rëp do dean? Ku je o rëpqim kosovar? Ku je ta qifsha rëp, ta, a, apo që je shqiptar? Blok qifsha rëp, ec jashtë. Qifsha motrën. Vdek familja me kancer. E, a kena më në njërin t'ja mojmë si të loje? A, çuna? A kena në njërin t'ja mojmë? Kurdistano. Love you bro. Kam hangër karin. Ta ka qi ftyrën. Kjo ta ka qi motrën ty. Mu më ka qi karin. Ty ta ka qi motrën në ftyrën. Blok qifsha rëp. Qifsha fisin. Po qa bërë shokar. E s'bëm ja prish lojën, ja. Ja vari karin. E mori dhe burr, po e di unë se të rraf kjo është shumë pjedh motrë. Ka gifterat fort. Vari karin. Një herë e kam rreket. A shumë i fort mërë motrë qimi. S'kam nej gifter fort ja qie motrën. Kanë sof gjujtësa, ta man kanë sof, rëp. S'kena erë kur bon, bon, varigarin. A ka më në njëri t'ja marrë si të lojtit mërsi, ja qiva motrën, kush ka dorez? Kush ka në njëri dorez, ja fusi me dorez? Ha, ha, unë jam të huptu kësë ta ka një dënim fort sonte, ka arin pjell. Ka arin pjell o bisha. A keni nej dorez, o çuna, nej dorez, kush ka në njëri dorez, shlojnë se si dihet. Që na rrujti karë që ky mrapa t'ja qita në rëp të shpisë. A ka në njëri dorez, mër burr? Na e mori pjell ropshi. Ja qifsha motrën pjell. Na e mori më ja qifsha motrën pjell pjellit. Ja më sot ja maj dënimin, vari kajnë. Ja maj sa është i fort, rëp. Lyne herë tjetër ku t'jemi fort dhonë. A keni më nej dorez, mër burr, qa kajnë bond, mër burr? Të lujtë mram tanë natën s'ka asnjëni dorez. Qia motrën pjell. Qa një luani tani e s'tje o pa bukë së rëp qirë. E o qifsha rëp. Mush barku me bukë se po qirë rëp. Jackie y asesina. Halo çuna, ka një një dorez, karin, ik se ne hangër karin. A ti thom 1-0. Ik marrë për se s'kapi, na qatë kajnë të na qytë me ka me kështu me doreza, si më shiva rëp, me qekisha, pjedh ropsha. S'kjera se është i fort, pa jena varikarista në shqiptar, pa jena popull pjedh ropsh. Varikaj me tre Afganistan si qia motrën pjedh. Arrin shqiptar si rëp qima, pse gjujën gjuje ky? Ju qifsha rëp. Ke kurva gjuni ke bedha Blerina. Okay, brother, I come. I follow you, brother, والله okay? د ټول یارانو دوستان نه مننه Brother, I follow you. برادر Okay? Yes. You give you come my bro you life close. Okay. Jeni varikar më shok, ju gjuni ke bedha Blerina, o plak. Gjuni ke ajo Albasita, tha pa thu, pa thu, pa thu. Jo ha kar, ju se na rreh Afganistanit. Gjym ke pilli, thut kapim pillin e Albasitës. Se s'ka lon plak pa ja, pa ja derdh në fytyrën goj. Hajde tash, borë çto është mbylli direkt, as më ha kari ish. Arrini varikarin. Pa i kare me treqe e rëpqim për herë, ja shif sharap, i Afganistans. Afganistan s'kan buk me hangër me treq, ja rëp. E Hi, kjera baby. sharap, e kjera pjedhara, Hi. Hi, baby. Shif sharap.